Korça ishte kryeqendra e sportit në fundjavë ku u zhvillua Liga Gjergj Kastrioti në volejbol, një kompeticion me 8 ekipe pjesëmarrëse në garën e meshkujve dhe femrave, ku u shpallën dhe dy kampionët Skënderbeu dhe Partizani. Vajzat korçare të udhëhequra nga Orlando Koja nuk kanë rival në kampionatin shqiptar, por e njëjta e Curiu konfirmua dhe në Ligën Gjergj Kastrioti. Pasi mposhtën Partizanin në gjysmëfinale, vajzat korçare ja dolën edhe ndaj dritës ekip të cilin e mposhtën në shifra 3-0. Treguam që skuadra ka përmisime dhe vazhdojnë përmisohme më komo të tepër, kështu që jemi optimist edhe për darme. Edhe pse humbi në finale, trajneri Lori Kiljaz i vlerësoj atmosferën dhe kompeticionin. Ajo që është e rëndësishme e kësaj lige, është se ne e shijojmë shumë, ne knaqemi shumë, ne u knaqemi edhe sot, edhe pse humbëm, kjo është knaqësi, sepse të luajmë në finale para një palestre të stërmbushur, është knaqësi vetë. Në garën për meshkuj ishte Partizani, ai i cili ngriti lart trofeun pas një performance të jashtëzakonshme në finale. Të besuarit e Yllit Tomorit fituan të dyja sfidat me rezultatin 3-0, ajo në finale një derbi ndaj ekipit Bardhe Blu. Ne kemi një lojë shumë lojale, shumë të lëvizshme. Ne kemi dy qendra që nuk i ka asnjë skuadër në Shqipëri dhe ato qendra bëjnë diferencën dhe ato bëjnë atë që skuadra kundërshtare ngelet në amulli. Qytetarët korçar konfirmuan dhe njërë tjetër dashurinë dhe përkushtimin për sportin, duke mos e lejuar të jetë asnjëherë vetëm këy i fundit.